Në Muzeun Arkeologjik të qytetit të Durrësit ka pasur një fluks të madh vizitorësh këtë vit. Në pesë muaj, pas rihapjes së sallave të muzeut, numri i vizitorëve ka arritur në rreth 10666 persona, si dhe rreth 7800 vizitorë në amfiteatr. Kras tyre ka patur të një numër të madh zënësish, të cilët u janë krijuar kushte për të njohur me vlerat e nda kulturorë të qytetit dhe edukimin e tyre shumë dimensional rreth 5 muaj, duke njësë nga prili dhe këtej, ne kemi statistika për numërin e vizitorve të cilët kanë ardhur në muzeon arkeologjik, i cili i kalon 10.000, 10, më sak 10.666. Gjithë këta vizitorë, kemi të bëjmë me vizitorë të huaj dhe vëndës, por ne kërësish kemi punuar dhe me edukimin e brezave të rinjë, dhe kemi marë masat që në shkollat të cilat kanë qenë të mirë organizuara për të vizituar dhe brezi rritë të njihet me vlerat e trajshgjimis kulturore me pasurin tonë komtare. Drejtori Lako thekson se shmit e bileta e në të njëta si për vizitorët vendës, ashtu edhe për turisit e huaj, dhe se për vizitit e objekteve kulturore historike, muze, amfiteater, këto bileta shërbejnë si paketa turistike, nërsa vizitet në terma janë pa bileta. Bileta është e njëtë, si për të huaj dhe për, të, dhe për vëndasit, është 400 lek të reja, por viziton të dyja monumentet. Me 400 lek të reja, në qovë se e pret bileta në muzeun e po me ato bilet shkon dhe në amfiteatër. Pra, përfshihen uh, është paket, muzeu bashkë me amfiteatërin. E njëta gjë ndodh në amfiteatër. Në qoftë se vizitori uh, paraqitet në amfiteatër, merr biletën dhe me këtë bilet 400 lekë, uh, viziton dhe muzeun arkeologjik. Dhe mund të në bazë dhe të kohës që ka. Po me ato bilet mund ta vizitojë edhe një ditë më mbrapa ose në në ditët në vazhdim. Në Muzeun Arkeologjik të Durrësit janë zhvilluar dhe një serv veprimtarish kulturore e historike me pjesëmarrje të forumeve artistiko-kulturore të vendit.